talve të dheu dhe atyre që ndodhe në largë në det dhe i mëshirëshëm i mëshirëshëm të regohu o Zotëm në kate tonë dhe mëshirona se ti e përëndi mëshiruaj dhe njëri dashës dhe ty ta drejtoj më lavdin ati të pirit e dhe shpirtit të shëjnë tani e për ere dhe jetë të jetëve paqe mbi ju të gjithë Tërë shumë të jetë me fëqin e kryqit të qmuar dhe jetë përës, me mbrojtës të fëqive qëllore të qmuar të patruk, me lutjet të ndëruar të latruar profit për rëndësi dhe patruar të anë, të apostove të shenë, lavdëduar, të gjuar, për të autoritet e Petrit dhe Pavlit dhe të apostove, të etëve të anë në shqitor, të jarar për të mëdhej dhe mësus e ekumenik, vasin të madhë, në kërgor të lopë dhe angë e artit, të etëve të anë në shqitor dhe Atanasit, Qirilit dhe Joan për të liptarit, Patrikët e Aleksandrisë, Shën Kollit e Pishkopit të Mirës Ligjis, Shën Spirinon të Pishkopit të Metumë dhe Nektarit të Pendapojës të Dibersit, të të shmorëve të mëdhenjë të shendë dhe të levdruar, Gjejtë Trofe Prushit, Dmitër Miroliti, Theodor Tironi, Theodor Stratelar dhe Minaqë të Dibersit, dhe martirëve të shendë në Lambit dhe Lefterit, të grave të shmorëve të mëdha të levdruar dhe të shendë, Thelkis, Varvarës, Anastasis, Katerinës, Qirezgjis, Fotinis, Marinës, Parashqivis dhe Irinit, të etërve tanë të shenjën, Moshnar dhe i prurës të shkërqyër që nësket, të shënë Joanë, Vladimirit, kujtimin e cilit përlusim sot, të i prindve të shenjën të drejtë Joakimit dhe Anës, dhe të gjishin të orve të tu, bëjë të mirë pritur lutjen tonë. Amin. Përve të vjesën e fajëve tonë. Amin. Ullonë i e në krave të tu. Amin. Të vonga me qdo armik dhe kundështar. Amin. Ma qëso na jetën. Amin. Vëshiron në rëzohë, në edhe të të ndërdër. Amin. Dhe shpëtoj shpër të danë si të rëndi mirë një rikashës dhe i mëshirëshëm. Amin. Thank you.
mirë, edhe në ato gjinje 5.000 burrat, i bekoj edhe këtë bukë, grurin, perën dhe vajnë, edhe shumoj ato në këtë vend, dhe në gjithë botën tënde, dhe gjithë shërbëtorët e tu besnik që marrin pjesë në ato shenjtërojë, se ti e ai që bekon dhe shenjtëron të gjitha, o Krisht Perëndia ynë, dhe ty ta drejtojmë lavdin, bashkë me Atin tënd pa fillim, dhe shpirtin tënd të të rëshojmë të mirë dhe të bërës, tani e për erën e jetëve.